Kryetari i Bashkisë së Pogradecit, Ilir Xhakolli, ka një të kaluar të dyshim që lidhet me korrupsionin, rishfetet, falsifikimin e dokumenteve dhe bashkëpunimin me krimin, veçanërisht gjatë viteve 92-2005, kur ai shërbente si doganier në pikën kufitare të Kapshticës në emrin Ilirian Xhago. Emrin e ndryshoi para se të kandidonte dhe të bëhej deputet i Partisë Socialiste, ndërsa praktikat e tij korruptive nuk i ndaloi as kur u zgjodh kryetari i Bashkisë së Pogradecit në vitin 2019. Për realizimin e këtyre praktikave, ai ka vendosur në krye të bashkisë sekretarin e përgjithshëm, Dritan Babasulin, të cilit i ka deleguar jo vetëm kompetencat ligjore, por edhe ato për pazare dhe manipulime fondesh. Babasuli është kthyer kështu në figurën kyçe të abuzimeve dhe skandaleve financiare në këtë bashki. Në rolin e sekretarit të përgjithshëm, Dritan Babasuli është faktikisht funksionari numër 2 pas kryebashkiakut. Ai administron dhe firmos fondet, tenderët, emrimet dhe shkarkimet, kontratat e privatizimeve dhe qiradhënieve për pasuritë publike si toka, ndërtesa pyje, brigjet liçenit, si dhe fondet e ndihmës sociale, bursave, arsimit dhe karburanteve. Në bazë të informacioneve të verifikuara, 80% e tenderve që hartohen në mbikëqyrjen e Babasulit janë të dyshimt dhe problematik. Këta tender kanë fonde limit shumë të larta se vlera reale e tregut, zhvillohen pa konkurrencë të vërtet dhe shpesh skualifikohen ofertat e ulta në favor të kompanive të përzgjedhura. Vetëm nga këto abuzime, Bashkisë së Pogradecit janë shkaktuar rreth 11 milionë euro dëme financiare, ndërsa 33 kontrata investimesh janë realizuar në vetëm 40 deri në 60% të projektit, megjithse pagesat janë kryer në masën 100%. Një rast flagrant janë abuzimet përmes qendrës multifunksionale Pogradec, një strukturë në varësi të bashkisë, e cila ka realizuar 1.2 milionë euro pagesa për aktivitete sportive dhe argëtuese që nuk janë realizuar kurrë, duke përdorur dokumente fiktive. Dritan Babasuli, i njohur në qytet me pseudonimin Baba i Pazareve, është mik i afërt familjar me kryetarin Ilir Xhakolli. Ai jeton në Tiranë dhe vjen në Pogradec vetëm një herë në javë, kryesisht për të firmosur dokumentacionin e pazareve të organizuara paraprakisht. Në Tiranë, Babasuli ka një biznes personal të quajtur Real Solar ShPK, themeluar më 3 gusht 2022, që operon në sektorin e energjisë së rinovueshme. Burimet thonë se 70% e kësaj kompanie zotërohet faktikisht nga kryebashkiaku Xhakolli. Për më tepër, Babasuli ka një aktivitet tjetër ekonomik si person fizik, me objekt kredidhënien jo bankare, nga ku përfitojnë edhe kompani që fitojnë tender në Bashkinë e Pogradecit. Një tjetër biznes i dyshimti i Babasulit është kompania Dr. Solar ShPK, të cilën e ka në ortakëri me kunatin e tij, Roland Kokonozi. 30% të aksioneve të kësaj kompanie janë shitur në mënyrë të dyshimt për vetëm 400.000 lekë shtetasve Elvis Gjonaj nga Mirdita dhe Seldir Isa nga Erseka. Ky rrjet kompleks interesash private dhe publike nëpërmjet Babasulit dhe Xhakollit vazhdon të shkaktojë dëme të mëdha financiare për qytetin e Pogradecit, ndërkohë që autoritetet vjojnë të heshtin përballë këtyre abuzimeve.